Sekretari përgjithshëm Arben Ristani ka dalë për herë të parë kundër Lulzim Bashës, duke e akuzuar se po shkel statutin e partisë e duke kërkuar rifillimin e procesit zgjedhor për kryetarin e PD-s. Në një postim në rrjetet sociale, numri 2 i Partisë Demokratike Ristani thekson se vendimi për datën e zgjedhjeve në PD nuk mund të merret nga nën kryetarët. Vendimi i dy nën kryetarëve për të thirrur zgjedhjet, caktimin e datës së zgjedhjeve dhe datës së paraqitjes së kandidaturave është vendim i pambështetur në statut. Në bazë të nenit 40 fraksion 2 të statutit të partisë, shpallje e datës së zgjedhjeve dhe e datës së paraqitjes së kandidaturave është kompetencë e kryesisë së partisë. Një tjetër shkelje sipas Ristanit është edhe delegimi i kompetencave organizative nga kryetari tek nën kryetarët, pasi këto kompetenca i takojnë në bazë të statutit sekretarit përgjithshëm. Ristani citon nenin 43 ku sankcionohet se në rast dorëheqje të kryetarit, sekretari përgjithshëm mbledh Këshillin Kombëtar, i cili është forumi që komandon një nga dy nën kryetarët që do të drejtojnë partinë. Procesi i garës zgjedhore në PD është kundërshtuar edhe nga kritikët e Bashës që mësohet se po diskutojnë forma demokratike për ta kundërshtuar këtë proces. Përfshi këtu edhe ngritjen e një çadre në oborrin e PD-s si formë proteste për zgjedhjet e lira. Megjithatë, deri tani nuk ka asnjë ndryshim të vendimit për të zhvilluar zgjedhjet në 22 korrik. E kandidatët kanë kohë deri të dielën për të regjistruar e për të marrë pjesë në zgjedhje.